Pyetjen zoti Crawford, dua t'ju gasmoj pak këtu, për të marrë një përgjigje të drejtë për drejtë. Mbyllja e syve në thonjza që ju thoni, ndikon në mënyrë ose një tjetër tek demokracia në vendin ton? Unë besoj që demokracia është, ka shumë çështje që ndikon demokracia këtu në Shqipëri, edhe unë besoj që ndoshta lidhjet me amerikanët ne kemi pas disa nga pikpamin time dështim nga politikë i ashme në Amerikë. Jam duke folur për qeshtjën e Guantanamo Bay, jam duke folur për qeshtjën e Muajedin, për qeshtjën e luftës në Afganistan, edhe gjdo rast kur Amerika dështuar, Shqipëria ka ndimur ata. Kështu që duke parë marrëdhënie që Shqipëria është duke ndimur Amerikë me gabimet të tjerë, ose të saj, unë besoj që nga një herë duket që Amerika ka mbyllë një sy të problemet në Shqipëri. Dhe kur dëgjojmë për korrupsionet, mbyllim një sy. Kur dëgjojmë për pasurin pa ash, mbyllim një sy. Kur dëgjojmë për drogët, mbyllim një sy. Edhe tani që doli që është korruptuar një FBI duke vepruar për rusët përmes Shqipërinë, gjithë janë habitur si ka arrit në këtë moment. Unë po them që shqetësimi është që nuk ka arrit në këtë moment nga zero, ka bërë shkall me shkall, edhe është diçka që duhet ndryshuar, por duhet ndryshuar fillimisht nga Amerika. Kështu që fokusi im është atje, por kuptohet që mund të ketë një rezultat këtu, por këta është diçka që është fazën e dytë, le të themi. Drejtësia shqiptare duhet hap një hetim për raportet Rama-McGonigal, nuk dim